Ky muaj është i maturantëve, mbi 30.000 të tillë kanë filluar këtë vit provimet shtetërore. U nisi zakonisht me provimin e gjuhës së huaj për të vazhduar të ënë me provimin e dytë, atë të matematikës. Provimet do të zhvillohen në të gjitha ambientet e shkollave, nga klasat, korridoret dhe palestra dhe do monitorohen me kamera. Ministria u zotua se siguria do të rritej maksimalisht dhe nuk do të kishte dalje të tezave sikur se vitet e kaluara, por me sa duket të paktën për provimin e parë, kjo gjë nuk arrit dot. Pati shumë zëra se teza e anglishtes doli dhe u kopjua. Ne sot do të flasim jo vetëm për një tezë, po për të gjithë sistemin e maturës shtetërore, teksa mi pres në studio specialistin e arsimit zoti Ndriçim Mehmeti. Faleminderit zoti Mehmeti që jeni me ne. Faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi. Po i nështrohemi ne teknologjisë apo ka diçka që po lejohet të na ikë dhe po dalin tezat, po dalin përgjigjet e po del shumë çka? Jo, çështje pavësie. E para një herë që ne për fat keq do të kemi kohë të flasim që nuk janë 30.000 maturantë, por janë 28.000. Që do thotë na 30.000 që ishim vjet, ne kemi humbur 2.000. Ose të paktën 10 vjet nuk ishim kaq, por kemi humbur minimalisht 1.900 maturantë. Kjo është e para. E dyta, ne si çdo gjë përpiqemi ta delegjitimojmë. Çdo thotë, siç kemi delegjitimuar vlerat, moralin, dëshmërinë në Shqipëri, po delegjitimojmë dhe maturën shtetërore me qëllimin që nesër, siç ka zëra sot, ta heqim fare. Që dua, të rikthehemi prapë si ç'ishte në kohën kur ishim ne me mësuesin e shkollës, që do thot, po të shkosh sa i logjike, si shtat ju, heqim dhe teknologjinë dhe mbajmë shkumësin akoma. Mbajmë shkumësin numëratore, në globin dhe me këto mësojmë. Po nuk është kjo. Në qofë se ne kemi një sistem monitorimi, është shumë e thjeshtë të gjenden kush janë përgjegjësit dhe të marrin atë që meritojnë si pas ligjit, sepse këtu nuk bëhet fjalë për një kopje. Njerëzit e shohin si një kopje, jo. Jo të nderuar miq, këtu bëhet fjalë për një vjedhje, grabitje. Pra, ti vjedh, por njëkohësisht grabit dhe të ardhmen e një fëmije që mëson. Dhe si grabitës, ti duhet të shkosh së bashku me bashkëpunëtorin tënd, që është ai që të ruan, dhe ai që ta jep, duhet të shkosh dhe të përgjigjesh përpara ligjit, kjo është e para. E dyta, ne kemi harruar që vit pas viti, po bëjmë një brezë që është i korruptushëm, pra korrupton dhe korruptohet. Që nëse këta do jenë në zyra dhe këta pranojnë të korruptohen, pra të korruptojnë të tjerët për zënë një vend pune dhe të jenë të korruptushëm. Sepse me pak fjalë po rrisim një brez të mbrapsht. Por jo vetëm të mbrapsht, po rrisim gjithashtu të paaft në inteligjencë. Të paaft, sepse fakti që teza del, që mund të jetë edhe për sport, dhe ti den si ministri me vrap dhe më thua mua kjo nuk ndikon. Si nuk ndikon? Më falë, në qofë se ju keni ndjeku me vëndje shdo zhvillim përfshin dhe zhvillimet politike. Në qofë se ti ku shankohet që vota time nuk ka shkuar atje ku duhet, ti nuk mund të arishtë thuash jo, kur të numurosh, do nëzirësh, apo jo. Pra rezultati nëzirët kur ju të korrigjoni dhe të më thoni sa është diferenca mes notave që a i ka marrë gjatë vitit dhe notës që ka marrë këtu. Në qofë se unë ka marrë 6 dhe atje marrë 10, si që ndodhi 10, sepse ne kemi raportet e vjetshme, në cilat nuk është marrë as i mas. Si ka mundësi që 256 maturant marrin not plus 5, pra na 5 ata ka dalë me 10. Si ka mundësi? Dhe ministria, në vëqin nga tregoj, se kush janë përgjegjësit, se ne nuk njojmë shko, ministria është institucion, ore, ka njëri përgjegjës atje, dhe është kryetari komitet maturë shetrore, të dajt nga thotë, kush është kryetari komitet i maturë shetrore, në djenin time, gjithmon ka qenë aji që quet zvëndës ministri për asimin pravostar. Të dalë dhe të thotë, 1, 2, 3, 4, na ka qenë duar këtu, ju kërkojnë falje, kejnë marrë këto masa. Unë nuk bëj përgjegjës, unë nuk jam mëndje shkurte që të them shiko, për shdo gjek e ka ministria. Por gjërat në një shtet, në një shtet që është shtet, gjërat, apo në një shoqëri, gjërat maten nga reagimi që ti bëndaj të keqes. Se e keqa mu të ndodhi më. Ne rrim këtu tani dhe nuk mund të themi që të gjithë janë puritan shumë të mirë dhe nuk vjedh asnjë. Dakor, ta i vjedh, po unë çfarë bëj? Unë kam të gjitha instrumentat, të gjitha filtrat, të gjitha mekanizmin që ta ndëshkoj vjedhjen në atë mas, në atë proporcion që është bërdëmi. Pra, në një mas proporcionale, ku se këtu nuk ndodh asgjë. Dhe ne i edukojmë atë që thatë ju, hajdut, i edukojmë ose nuk i mësojmë, pra, nuk kanë dije, rezultatet e PISA-s kanë treguar,
Dhe ne nuk mund të presim bëjnë gjë më të madhe, nuk mund të më thotë njëri mua që këta nuk ka mësuar 9 vjet dhe do vinë 3 vjet në gjimnaz të bëjnë çudira. Kështu që nuk mund të mbulojmë dot të gjitha këto parregullsi me faktin që tani nuk dinta, nuk është matura shtetërore kjo që është, nuk dinta administrojnë. Në çdo vend të Evropës ka maturë shtetërore. Se si është hyrë se darës po i dhim kësaj, por sepse çfarë është matura shtetërore në vetvete, është kontroli i jashtëm që ti bën të dijeve. Pra, në qoftë se ne është njësoj si qeni ju, a jeni ju pushteti 4, pse? Sepse ju vrojtoni, jeni aty, për të goditur të gjitha problematikat që ka shoqëria, qeveria e merat. Po të kishim kështu, qeveritja të ndeshme, s'kishim as parlament, as KLSH, s'kishim as institucionet të tjera, sepse të thoshim që ko, këta janë të ndeshme, bëlleri. Po media për këtë ndoli, dhe doli nga vëndet më me demokraci, pra për të kontrollua, dhe matura në një farë mënyre, do një kontrol të jashëm, që unë të kuptoj, cila është cilësia që ju pretendoni se më jepni, dhe cila është cilësia që unë marë në përfundim, dhe të bëj analiza, gjë që këtu tek ne nuk bëhet, dhe kjo është katastrofike, sepse ne kemi 28.000 maturantë që e diskutuan bashkë, në të cilën 10.000 do ikin jashtë, të ngelen 18.000, fatkesisht 3.000 prej tyre dhe në 3.500 është vërtetuar që janë mbetës, pra janë të paaftë të ndjekin shkollën e lartë dhe me keqja është që janë të paaftë për tregun e punës, sepse nuk kanë asnjë aftësi dhe imagjinoni pjesa që mbetet sa mund të shpërndahet në për universitete. Pra ndaj po vdesin në thonjza disa deg programe që janë të mësusis, po dhe programe që i duen vëndit. I duen vëndit, se s'është vetë programe mësusis. Janë dhe programe të tjera. Ne për shumë kemi më shumë programe, duam të bëjmë pyjet bujësin, dhe kemi më shumë në programe të, po themi, ekonomike, inteligencë që duen pa dyshim, dhe shumë pak në ato. Po ne nuk mund të ecim në një drejtim. Duhet të zhvillohemi në të gjitha drejtime. Ne kemi përmuar njerë në vitet 2000 të paktën që shkuam të gjithë drejt juridikut dhe ekonomikut. Po dhe ati kemi probleme. Cilësia jo e mësimdhënjes, por e nëzënjes, si paraqitet sot, Zoti Mehmeti, të paktën nga ato foto të ati testi të gjuhës së huaj që pash që u ekspozua në përmjet medjave sociale, vurare që pyetjet gjithashtu nuk krahasoheshin me tezat që bënim ne në matur në vitet 2000. Po sigurisht, sepse çfarë ndodh këtu, duke ulur cilësia, ne ulim edhe cilësinë e tezave. Ulim cilësinë me urdhër dhe i themi, shiko, bëjni pak të thjeshta që këta, mos kenë probleme, mos kemi këto rezultate që të na shajnë, se ne kemi problemin, çfarë na thot media dhe opozita? Mërë bëllet që të thot media dhe opozita, a e kemi cilësinë apo jo, këtu vjen, dhe ne kemi, ju e ndoqët me vëmëndje Pisa, ne krasojmë me autoritetin palestines, me Jamaikën, dhe ne kemi humbur, jo pak, sepse ministrja doli dhe tha aty tha që këtu tha ka humbur dhe Gjermania. Nuk e di pse e marrim si shembull Gjermanin, kemi ja 20 vjet që na është fiksuar të marrim. Ndoshta sepse është destinacioni ynë i azilit. Si shembull, po nuk kemi ne gjermanët. Studimi PISA, shkurtimisht është kështu. Të gjitha vendet për shkak të pandemisë kanë humbur mesatarisht 15 pikë dhe maksimalisht 30 pikë. Pra them vendet që e quajnë veten të tronditur, si në Francë për shembull, që u shkarkua brenda 5 minutave drejtuesi i PISA-s. Por ne kemi humbur na 62 dhe në 79 pik. Dhe ne kemi humbur dy fishin e të gjithve. Dhe kjo tregon që ne kemi kurikula të mbrapshta, pra që nuk mësojnë nxënësit, ose edhe po të jenë ato të mira, ne na mungojnë qasje në internet. Ne na mungon trajnimi i mësuesve, i cili bëhet me xhepin e mësuesve dhe nuk bëhet nga shteti për nevojat që ne kemi dhe ku do shkojmë. Ne na mungon fakti që shkollat tona ende nuk kanë arritur atë cilësi për mendimi kritik dhe krijues. Ne na mungon fakti që nuk kemi shkolla demokratike të hapura dhe shkolla që të punojnë gjatë gjithë ditën për nxënësin, pa shkolla qendër komunitare aty ku lindi, aty vdiq, nuk funksionoi. Në fakt, në fushatën e fundit që bëri kreu i Bashkisë Tiranës thonte që shkollat do kenë edhe mision komunitar, do shërbejnë gjatë orëve të pasdites për të gjithë nxënësit që duan të rikthehen në të dhe të përdorin ato ambiente. Shërbejnë vetëm për një gjë, vetëm për sportin. Palestrat i ketë hapura deri në orën 10. Madje në një debat që patëm me nënkryetarin e Bashkisë, ajo deklaroi që nuk kemi detyrim t'ju afrojmë falas, po duhet të paguajmë.
Kështu që ne paguajmë dhe taksën për arsimin që ju e dini, por me ato që thot kryetari i bashkisë, ose me ato që ja këshillojnë, ai tregon gjithnjë më shumë që nuk ja ka haberin shkollës, se çfarë bëhet me shkollën. Ajo që më intereson mua dhe juve dhe të gjithve, na intereson dijet e fëmijëve tanë. A janë të përputhura? A janë të po themi të përafërta me dijet që marrin bashkëmoshatarët e tyre? Se këtë na premtoi kryeministri. Na tha që po ju jap libra të vendeve të BE-s, ju referua Britanisë që më pas ikuna nga BE-ja, që fëmijët tanë të mësojnë si bashkëmoshatarët në Europë. Fëmijët tanë jo, vetëm që nuk mësuan si bashkëmoshatarët në Europë, po shkuan në Xhamaj, për fat keq. Pra, ky është problemi më i madh që kemi ne. Së dyti, ne kemi një problem tjetër të cilësisë, pra ne kemi një cilësi jo të barabartë brenda Tiranës. Kemi përqendruar një burimet njerëzore në 4-5 shkolla shumë të mira, dhe aty kemi përqendruar dhe nxënësit, dhe ne nuk na intereson. Zotri, qytetari, nëse është në Golaj, nëse është në Kala të Dodës, nëse është në Vranisht, nëse është në kudun, po themi në Kopaqë, se sa fshata që ndosha njerëzit nuk i njojnë, apo është në Tiran, ai duhet të ketë të njëjtën cilësi mësim dhënë, duhet të ketë të njëjtën infrastrukturë, duhet të ketë të njëjtat mjete për të punua. Jo njëri ka internet me shumicë, dhe tjetëri nuk ka asuj për të lartë duart dhe për të pasruar banjot. Ne jemi akoma të ujë, të drita, të korendi, të mundësia që a shko në shkollë fëmija apo jo. Ne kemi një do të quajmë kanceri i shkollave tona, që janë klasat kolektive. Po si pretit këtë cilësi, kur ti 22.000 fëmijë keni klasa kolektive? Qëfar cilësi e do presësh ti nga ata? A mund ma thot kush mua? Si mund të presësh? Si mund të presim një cilësi, ku ne mësusën e kemi bërë sekreta? Smipi, kjo, ajo, jo mërzotri. Dyka mësusi, detyra kryesore, edukimi në ratë të parë, dhe pajisjen me dijet të nxënësve. Po së pari ta bëj qytetar të mirë. Nuk bëhesh qytetar dhe shqiptar i mirë vetëm në kampionatin evropian dhe në ndeshjet e kombëtares. Ose mirë me qenë shqiptar. Ose mirë me qenë shqiptar çdo ditë. Dhe çdo ditë fillon arsimi. Fillon qëna çerdhja, qëna kopshi, vazhdon me arsimin fillor, po e patet ti arsimin fillor në ora 8 dhe në 11. Më thuaj mua, çfarë jep ti? Nuk jep as eduki, as dije. Po ta zgjasësh 8 me 4, të sigurosh transport, këtë duhet të bëj kryetari i bashkisë dhe të jetë në bashkë. Transport të dedikuar. A e dini ju sa nxënës ka sot? Dhe pra ta nuk interesohet kush. Se si interesohet shoqëria jonë, kjo shoqëri elitare, do thosha në thonjza, pra ta nxënësit që janë me nevoja të veçanta, kush i çon në shkolla ata? Me çfarë transporti shkojnë ata? Apo me aftësi të kufizuar? Sa shkolla kanë ashensor? Sa shkolla kanë ramba? Këtu duhet, apo pjerinat që quen, këtu duhet filloj, sepse ata janë, unë dhe ti jemi të aftë për çdo gjë që të ndjekin çështjet tona, edhe pse e dim që më shumë funksionon pa drejtësia, po ata ama janë akoma në disfavor, të disfavorizuar, sepse u mungojnë disa aftësi dhe ne si shoqëri duhet t'i japim këtë mundësi. Pra, për ta përmbledhur, ne kemi tre element që duhet i ketë shkolla, që duhet i ketë të bashkuar, ne kemi mësuesit që shkojnë në një anë, shkolla me politikat që shkojnë, dhe prindit që shkojnë në anën tjetër që përpiqen t'i japin me çdo kush, me kurse, me after school, me çdo gjë, atje që është një tjetër historik kjo se sa rrëjnë shqiptare për arsimin, dhe ecim si ato drejtësa paralele që nuk pritën kur, dhe ikin në infinit. S'kemi as një loj vizioni, s'kemi as një loj bashkëpunimi, që është më kjo strategi 2021-2026? Jo mërë zotri, sepse arsimi ta je pas 20 vjetës ti, ta je pas 20 vjetës të keqen, fillon tani aji dhe kur të dani 22 vjeç me maser, atëre kupton se çfarë cilësi e ke ti. Dhe si janë rritur. Dhe si janë rritur. Në këtë kuptim, ne duhet kishim një platform të vendosu nga specialist, nga parlamenti, ku të mos e lëviste njeri. Fare, jo vi unë dhe ndroj ligjin sa erë të dua. Vini ju, ndroni ligjin sa erë dojë. Ju mund të ndroni njerëzit, përgjësit politike i mbani ju. Por, nuk mund të ndroni një platform e cila duhet jetë 30 vjeçare. Qfar do bëjmë ne me Shqiprinë e vitit 2035? Sa na mungojnë në treg për turizm, ja ku nëzorëm një analizë, sa na mungojnë mësus, sa na mungojnë jurist, sa na mungojnë ekonomist, fillojnë dhe këshillimin e karezë dhe e thejmë prindër të dashu, po, ju mund të qoni në ekonomik, por ama trendi i punësimit është vetëm për 2500 vënde.
Duhet të ketë orientim gjithmonë. Pra, duke pas një orientim dhe duke i treguar përveç këtij orientimi, çfarë fiton, çfarë mirëqenie dhe me shifra që këta nxënës, të cilët kanë vazhduar arsimin profesional, sot i kanë në punë dhe marrin një rrog mesatare 1000 euro, ai thotë stop. Fëmia tim s'është i afër për të vazhduar gjimnazin, pse duhet ta marr me qafë? Jo më zotri, e bëj atje një profesionist shumë të mirë, që është i mirë paguar dhe mban familjen e tij me plot dinjitet. Nuk do të thotë që i mirëqen, me dinjitet, njeri me integritet, je vetëm po je gazetar apo pedagog apo inxhinier. Jo më jo. Të njëjtin integritet kanë edhe këta zotrin, zonjushat, edhe zonjat që na ndihmojnë ne, edhe këtë studion tuaj që ju e bëni se ju vetëm se bëni apo jo? Do të kesh dikë që merret me ndriçimin. E po ja, këta janë specialistët që na duhen ne dhe për këta ka shumë nevojë të tregu. E po detyrohemi të zgjedhim pastaj ndër jurist apo ndër ekonomist që të bëjë një punë të tillë. Dhe pastaj e nxjerrim të paaft dhe jemi gati të korruptojmë gjithkënd që ai të bëjë gjoja një jetë të pavarur. Në të cilën ai është gjithmonë i varur nga dashamirësia apo në aparat që mund të ofrojë në këmbim të paaftësisëve. Do të thotë që jemi shumë vite larg. Absolutisht. Të orientimit. Absolutisht jemi vite larg dhe unë nuk e di, e kam thënë gjithmonë. Ore, pse nuk hapet një debat kombëtar mbi arsimin më? Ore, nuk ka rëndësi mendimet që kam unë. Mos i merr fare. Po hajtë të debatojmë, zotëri. Specialistë, sindikata, ne kemi mbi qindra po themi organizma, këshilli kombëtar i prindërve, këshilli kombëtar i arsimit pastar, këshilla andej, këshilla këtej, dhe të cilët bëjnë monolog vetë, dhe nuk pranojnë që të futen, dhe thonë, jo, ne kemi 19, po si mo zotëri e ke 19? Po kë mundohesh ti të manipulosh? Ju e dini shumë mirë, unë e di shumë mirë, që ne nuk guxojmë të lexojmë një mesazh të një njeriu. Sepse shkrimi i tij lë për të dëshiruar, po jo vetëm shkrimi, po dhe fjalët që i përdor 3 herë i përsërit, tregon formimin që ai ka. Të rinj që ty e pyet sa libra ke lexuar? Ngresupe. Nuk duhet ta ndaj fëmijën na libri. Po zoti Mehmeti, neve na dalin gjithmonë sondazhe që thonë që shqiptarët po lexojnë sot në nivelin 80%. Kjo gjë bëhet para panajirit të librave, saqë për shumë kënd kur e dëgjoj atë rezultat, ngriti supë dhe tha se është e mundur sepse në rrethin tim unë njoh njerëz që nuk e bëjnë diçka të tillë. Po ndërkohë kryetari i këtyre shtëpive botuese, në mos gaboj, tha që ne na kanë rënë në maksimum në shitje. Nuk ka interes për libri. Shiko, pjesa me e madhe atyre që ven, që qojnë edhe klasat, shumica e kanë si pushim që ven të panajrim. Thonë shqyqy që është pushim, bëjmë një gjiro, po bëjmë diçka ndryshe, por që në fundi dalim për jandej pa libra me vetë. Pikërisht, sepse ne nuk e kemi ushqyer, ne projektin që lam Shqipria Lexon, e urimor prap këj projekt Shqipria Lexon, ne s'kemi biblioteka, se fëmija duhet të mësoj, që në thash që i vogël, të filloj që të ketë një bibliotek posin e ti të punës, aty, po e pati aty të shkolla dhe fillon të lexoj, a atëre po. Atëre në mos 80, në mos 100, do fillojnë me 60, do fillojnë me 70 dhe me 80. Dhe për ta mbyllur këtë, në qoftë se ju kujtohet në Suedi, po dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ministri i arsimit dhe Suedi dha urdhër të prerë. Nuk do të ketë teknologji nga klasa e parë dhe në klasa e 5, sepse po umbasin atë që është kryesorja në identitetin kombëtar, gjuha. Ne jemi në vitin e gjuhës shqipe. Më thoni si po përdoret gjuha shqipe. Më thoni një konkurs që është bërë dhe të shikojnë cilat janë punimet e nxënësve në ESE. Çfarë mendimi kanë ata më në fundit? Ore të dim se sot ata janë të shliruar nga çdo paragjykim në krahasim me ne. Janë, ne mendojmë se ata dhe janë kështu, është një brez më inteligjent. Po ne duhet ta kanalizojmë inteligjencën e tyre në të mira që ata i sjellin vetes dhe shoqërisë. Inteligjencë nuk do thotë që të rish shtator mbi Instagramin. As të filmosh live se si ngacmon, bullizon apo rref një të dobët. Inteligjencë do thotë që ta përdorësh atë në të mirën tënde, të kesh një qasje tjetër, të ndihmosh atë që i cili nuk ka mundësi që ta ketë në shtëpi. Inteligjenca artificiale të nxisi inovacionin dhe mendimin kritik të nxënësit, dhe pse jo të përpiqet që ai brenda mjedisit të shkollës çfarë mund të krijojë një inovacion që ndihmon në mësimdhënien. Zoti Mehmeti, ndoshta do më duhet që të jem edhe unë disi optimist, të presim të hënën se ndoshta te ky provim i radhës çdo gjë do të funksionojë si duhet, apo nuk mendoni njësoj? Jo, nuk e besoj, sepse kjo bë rrugë tani dhe është kthyer në një lloj sporti.
dhe prap do kemi të njëjtën gjë që më kujtohen dikur në kohën tonë, që kur dikush do të thonë tregonte forcën, ai thoshte kalo dhe një herë ala gjatime pastaj ta tregoj unë. Pra jemi gjithmonë në matjen e forcës jemi dhe jo në matjen e inteligjencës që bën forcë. As të inteligjencës dhe as të vizionit orë ku do shkojmë. Në qofë se kjo matur nuk bën, ka rrugë të tjera. Mund të diskutojnë, janë rrugë të gjithshme. Po jo ta heqim edhe pasaj ram rehat që të gjithë dhe ushqejmë në këtë mënyrë pa aftësin dhe ushqejmë po ashtu, si që thash, grabitjen hajdut lëkun dhe korupcionit. Faleminderit zoti Mehmeti që ishte. Faleminderit edhe ju për mundësinë që më dhatë.